Po, bë, nona e me që kjo është omnirik, bë. Këshyre, unë e kur po eci, e vaj po eci. Me shpakt. O, të omnirik! Sun po muj me mor një pije, po thot. Qka është me kje grue 3 meter? Qka është me... Dikush është të më trokite dritarja. Me shpakt, pëse sun po muj... Mirë se erdo shipe edhe të një loj. Apo të një moment që kena së bashku me u friksu edhe me u drill. Sepse shipe qila sartë e ka pro një loj të re. Kushe nje edhe kushe din. Firmën qila sartë e dini se i kum lujt disa loja shipe të kësoj firmës edhe kanë qenë totalisht. Me ti adin tërqeth apo krajnis që shithën ju me ti quhe pitrupit. Para social shipe on është loja. Një loj shipe se besoj ka dëbëj me mu. Jo me mu, po krejt ata që e një youtubera. Da me thonë, unë e shipe jam youtuber në loj. Edhe jam youtuber që e bëj video edhe streamer të dyat. Edhe qa mu në të shipe me shku keq kur jeni youtuber nuk të di. Thjesht kena me pon qëtë video. Dëqysh, ko me lujt qëtë luj me qef. Shko ku se edhe unë e i përkas qati sporti. Da me thonë që jem të bu stream e gaming kështu me rod. Para social shipe, mos të bu ma shumë ku. E vazhdojna. Ajde, loading. Oh, ka bo alarmi mu qupi gjumit. The alarm is ringing, press space. Huh, ora 7:30. A jo, e kum bo alarmi në ora 7:30 me shku me bo stream. Dhe me thonë, okej. Oh, unë e ku kam, tarsim të dit a jam fa. Oh, një mesaj, merë në telefon. Asuka, mami, e kafja qilës edhe Riki, Rikia. Më paska shkujt Asuka. The Niku Yaga I made is in the fridge. So hear it, up and eat it. Okej. Që kja Asuka shipe ma paska bon, një farë Niku Yaga. Nuk e di që është kjo, po besoj mos është na i ushim. Ta kum lonë thanë friz, haje po thot. E nëzeja dhe haje, okej thash. Dhe me thonë kjo ku ka mami ema. A kum shkujt najsen me mamin. Ah, i pas në thonë mamit, hej mam, i kum fitu e 5.000 subscribe atë ri. Alo, po thot jetë të lujt, jetë të morë me që si sena, du është mu ritmo, gjeje një pun të vërtit edhe një të të pagujnë ata. As ma mjem s'po më përkro. Oh my god, sa keq, mos me përkro mami. Let's start over. Rikia. Nuk e di shqipa është djall a vojnë që kjo Rikia, po më duket mos është djall. Më ka thonë mu, let's start over. Kja fjalla shqipa i ben këtë. Ku të ndosh për ishit, e lajtë thët hajtë e pjanisëm apet me vazhdu lidhjen. E unë e ja paskon bo blok që ti personi. Okej, o vla, ma bën me dit, a janë femën a djallë. Vesh pak, po mdo këtë si femën, sa është me fustën, dhe me thonë ku kom femën streamire. Dhe me thonë që kjo ku ka shpia jeme, ha? Oh my god. Që e be që shi bën gjithmon lojat e frikshme që kja. Pashas, që që shi bën atmosferën. Oh my god, streamire, që e këtu gaming setupi. Okej, ka rri ka koka shqipe njërë pink, që është e femnës. Edhe këtu dhe me thonë background i femrës. Dhe me thonë ku kom streamer e femën. Okej, po s'kam një setup të mirë, dy monit, okej, nice. Mirë që pa në kalëzuj ka loja qka me bo, po thë qka në friz haje Niku Yagën. A bërë me di qkon që kja, a që kja koka Niku Yaga. Me shtin mikrovill. Shtin një që dhe. Let's go. A, bësh pak, a kohën si vesh mja rritë edhe nja mja bon ultra, sepse pon pëlqen. Oke. Da me thonë kërë kom të jetu vetë në Shqipe. Ha, u bon. U bon, pasha zotin. Hajde ta hojna. Ham, njam, njam, njam. Që kja kërë ka Niku Yaga, ha? Kuku që shpo shijet me mishë edhe me speca, si di qonë. Hajde pe hojna, Shqipe. Hapeshe, Shqipe. Që shtu është mu konë streamer. Edhe pse une nuk ha Niku Yaga. Stream. Që shka bënë stream, po thot. Okej, hajde ti morëm do suba që të. Për dhe repetin, hajde shqipe një do subscribe, a që të shpeci. Make sure before stream, run virtual me, have a game ready, hit stream. Dhe me thonë, mas poj për duhet me hop që të farë virtual me, e hopëm. A unë e kukëm që ke vojza, shikën në kamerë. Oh my god, okej. Edhe pastaj për thot me e zgjedhë lojën, cilën lojë me lujtë. If I remember correctly, this game has no saves. Që shë e mojnë me në ne që kjo loja nuk ka save, nuk ta blokën lojnë. Aha, është e kje që kjo, po thot. Dhe me thonë, nuk ta bën save. Oh my god, që i durët e minja. Okej.
No matter how many times I look at it, my avatar is too cute. S'ka lidhe po thot sa herë e shikoj këtë avatarin tem, është shumë cute. Ja ka vlejt që ja kum pagu, po thot. E se në një nosh një emër shumë i mirë. Hajde të knosh na me stream. Jena të shku për 10.000 subscriber. Për 10.000 subscriber, është pak, a unë duhet me lujt për një me këtu, ha? O vlo, nuk kon shtu hec, kuj farë... Po son tu hec, shka kon me bune, nuk kon tu hec. Danger? What the? Aha, u po s'ka ndosh me... Më fali shqip, u po s'ka ndosh të streami me shtypnal. I'll do my best today. All we need to do is deliver these two pieces of paper. Këtë që kena me bon, po të tonë që ta 2 litrat me i... me i qutë të vendi. Vesh pak, danger? Ah, po du ka për një me ec në luaj, une. Just two more. Më ka komentu një une, po thot. Vetëm edhe 2 i kije. Ah, ja nisen me më komentu njerëzit. Edhe pak, po thot. Fajmë dit, bro. Bën e sup. Bënë sub, bro. Bënë subscribe që aty. Okej, okay, oh my god. Oh, ini edhe një voice. Përshëndetje, Nina. Sa larg je. Nuk e di tash sa ina në stream, pse? Oh my god, qish pëm duket vetja si jem të fol për një me juve ku ti në live. 500, 600 live njerës ka një, të mkëshyr. Oh my god, përshëndetje gjithve. Jem të e lujt një luj. Edhe dy kësi letra i kam me i qurë të vendi, po si jam të dit. 700 views, a e, 750, kuku sa po mdoj kanë vlo. Vesh pak, ku jam më kështu, ne? Vesh pak, shqipe se mdoj, këtë si jam të dit. Ku mi qurë që ta letra, ta ka lujt në kush për juve që të luj? Vesh dy letra mi qurë, po si jam të dit më vlo, ku në hamon mi qurë. Oh, po mu shumë edhe me vrapue. Ok, ku ka e mbyll. Oh, danger, okay. Vesh pak, kur po ma qit ka qashtu danger, pi bjen son shtu mnjek dikush, a qka? Run away, ik, vrapo, po thot. Po ku me shku, mërmut? Vrapo, po thot. Po si jam të dit, ku me shku? Don't get caught here, must të të nxen, po thot qaj. Po kush mës me mdojnë, o qen? A ke lujt që t'luje na? Ha, që, ku i vendosi këta far litra, po? Vendosi maj? A pet ton shtu mnjek, qaj muti. Ah! Oh my god! Ah, vdeka, duhet apet pi fillimit mjanis. Qka s'ko save-a po thot shumë keq. This game is not suited for me. Kjer loja s'osh për mu po thot. A kini naj loj tjetër? Ku gjoth kjo muzik, qon kjo muzik bre? E, për dërre që, shkot të që kjer loja po thot. Hajde ta shojmë, horror n... Do vloat? Më falni shqipe se shumë pat zonë loja tash, më falni. Ma qaj shqipe një fans, në koment, tha luje që t'loj është bashkë për ty. Ta do mvladojna. A përshe, dhe me thonë shqipe, une që ke loja, jo loja në loj, po që ke loja unë që jem të lutë, ko ka e bome që une me humbë që aty, se nuk fitohet a e loja. Në shtjesht story i lojës, apo kuptani? E instalova mërbur? Aha, ko ka... Të mush. A new game has been installed. Va. Far loj të mutit! Can you get out? Maybe check the entrance. Shkat diljash, po thot. Oh, që mërë gjoki. Sun jem të mujt mu këthyjo, o vlo. A besani, sun jem të mujt mu këthyjo, o shqip. As pusht, as nalt. Va, lojt, ta momet pas ke qit, vlo. Ok, që ku ko ka numri 4 që tu te muri. Mos duhet numrin 4 me e shtyp atje. Vesh pak, shqipe. Dhe me thonë numri 4. Amo, nuk e dia duhet vesh një numër me shtyp këtu, a shka. Hajde. Numri 4. Apo? Was there a number somewhere? A ka pas nai numër dikun? 4 ngjyra po thot. Qyre be sa mirë kur t'ki fon, sa qysh po t'kallzen, qysh me kry lojen. It looks pretty easy to understand. Jen 4 ngjyra po thot. Find the numbers, gjej ngjyrat. Po ku mi gjet ngjyrat? Vesh një numër 4 në qytu o vlo. Ku janë numrat e tjerë, o qen? Ku mi dit mërën ku janë numrat e tjerë? Tja, bëdo mu bombana. Ah, një numër që të gati, jem të e po. Huh? Numri 5, ku ka me t'kuqe? Did you check on top of the chair? Kështu këshire po thot edhe te një karriko është një. Ok, numri 7, ku ka me t'kalter? The garbage bag at the back of the room. The garbage bag, ok. Do me thonë shqipe nga ka jetë vesh edhe një numër. I think it was used wall next. I think it was on the wall next to the desk. Ah, numri 3. Ok, do me thonë numri 3 me t'vi. Oh my god, vesh pak. E kuqe ke 5, e 4 ke 7, e virdh ke 3, e gjelbërt ke 4. E fitova!
Ai clëri, që sa foncat, faimdit, ju dua, haha, thank you all, bani subscribe që të më shpit, bani që të ka që të më shpit, oh my god, oh, sa komentet, Vetëm pak, një person më ka shiku prej në kamir mu. Një person më ka orë një mesaj prej një personit të pa një ur. Keep streaming the game I sent, otherwise bad things happen. Bën stream halo, po thot me qatë lojen që ka ta kum që une, për nërysha po thot shumë gjonat këshia kanë vetë ndodhë. Ma po s'ka që shipe mesaj që ai personit që ma ka kalzu lojen, i pa një ur. Dhe me thonë që kjoj personi, ta baj blok. Block it, bane block it qen. Ti e pa m'kallzesh mu, ati ko ke kon qaja. Po s'ko me ti lujt më lojat e juja. I shkujta shoqes teme. Aaaa, ta është pe kuptoj e shipe. Une, kokëm një streamere që nuk pe qitë kën ftyrën teme në live. Adin face cam, pa face cam. E qaj djali, vesh pak se son pa mu jas me lidzu. Qaj djali shipe që ma ka dhon qatë lojen. Ma pas ka haku kameren edhe krit fonsat. Më pas kanë po mu ftyrën teme. Edhe krit të komentu osa e bukur, koke osa e bukur. Kështë që une s'këm dosh me qitë ftyrën teme në kamir. E i thash kësoj shoqës, hej, ftyra jeme, kitë ma kanë po në stream. E ku morë gjithashtu një mesaj për njonit të pa një orë. Qka me bo jem shumë të friksu. Kjeso është mirë, më falë. Por une jem të punu një herë, nuk muj me fol tasha. Muj na mu taku nesër. Nesër shina dhe folim gojarisht. Mës me në shumë, mës tanin. Okej, faleminderit. Apet edhe një mesaj pi asukës. Vesh pak, what? Dikush te zilja. Dikush ka orë te dera. Masash qaj qeni. Masash qaj qeni që ma ka që foten. As, pasha kur kan. Kërkush s'ko ka jasht. Që tu ka una mojt, jem të po të shka të zis. Në tokë, pës... Së jem të po kur gjon. Oh my god, sa keq femën mu konë. Nuk e di shipe po femnat e kam problem. O, një letrë më ka ardhë. I'm always watching over you. Unë e po thot gjithmon jem të mbikëshirë ty. What? What the hell? Ku shot të mkëshirë mërë nënën? Alarmi. Okej, dhe me thonë shipe shdo herë, mu pëmboj ka alarmi për me mkallzu se qka me bo. Nora 10 e pos ka me gjujt në petorina tja shpis. Apet një mesaj pi të pa një orit. There's no use blocking me, just listen to what I say. Nuk është nevoja me mbo blok, po thot, vesh dë gjëm se qka po du me të thonë. Ikbe se pa tapshuri, ikbe ku shonë kjo qenë për që është të mguc antivirus. Okej, dhe me thonë kesh e bona kompjuterin. Scan prej virusave. Oke, ti morë mi shipe në betorinat. Collect, gather trash. Që... Oh my god, shirën e une. Po une kokëm shumë vajze bukur vlo. Por që ato... Fonë sa të pëmë dëjnë mu. Hehehe. Vesh pak ti marë pro ketë betorinat. Aha, mi gjujt me një ven njëherë në betorinat. Këto dho ma fjetës nuk patë kur gjonë. Që to... Po une në betorinat... Oh, a ko ka dhe një derë kuku vlo. Vesh pak, më betorinat këti mora, besë jem të kuptu college garbage from... Aha, me këshyra dhe kënej, mos kodi kun që, se pos na po. Okej. Okej, na u bon betorinat. Ta është kena me i qu pusht, ha? Okej. Wow, man fund, oh my god. Për nuk po, nuk ku ka... Vesh pak, qomër kjo sa një kalter, aha, ku ka të punu dikush? Ko ka të pënu dikush, ha? Naj punëtore. E pse bashkë punëtore që të ofër shpistem? Heo, ben.
Ok, nuk e di shqipe, po pasha zotin. Oh my god. Unë po thom më shqipe të që ke shpia që të. Po thom, më sënë që qaj personi që të më njek mu. Qaj që pëm shkun mesaj, më s'ka orë që tu me banu. Se, adin, me menu, me menu për shemull, bashk që aty ku jem mune edhe aj. Që aton s'po kuptoj. Pse bashk që aty, a menani edhe ju pak. O, sam ka tut, ku shqie mërti? Qa po drillësh? A, mos janë qata punëtur, të anë i mrena vlo, qa po rrinë këtu? Shyre qëfar budohë, shqipe, shyre. Edhe e ka punë naltë, mi shku po silët tu si qenë. Ku është dalja këtu, se jam habit krejt, tu marrë me juve. Se shumë fështirë, ku ka femën më konë. Qa beshe punëtur, shqipe. A, që kjo police, qa dhe bom, e? Qa është tu nuk kjo, qa i do marrë police? Mirë më nxes, policia. Po shihesh si kërje të dosh me pyet diçka. Ajo, unë e pithëm këti. Qka bën një policë në mes ditës këtu? Po thët vesh kum dosh me ardha den. E kom stacionin ofër qëtu. Ajo, ky pas ka thonë të me thonë kum dol tha pak me im bledh disa mbetërina këtu. E, po elitës e bërë që si policë nga vynive shqipën shtetë. E jo asit që vesh... Jam të të pytë për këta mbetërojnë ati që i ki. Sëtë është dita e mbetërojnëve, apo? Shina. A jetën vetën? Oh my god, okej. Okay. A jetën vetën? Shurën e shqipe, i kam dy opcione. Yes, jo, edhe kur gjomës mi thonë. Dë me thonë shqipe, ma zion është loja horror. Spë dija mi thonë këti jetëj vetën. Ose hajtë pja kalëzit vërtetën shqipe se zakonisht policia mundet edhe me të një mu. Që se i thëm jetaj vetën, kjo tani e merë si e konsideran thët, okej, kjo po jetaj vetën, mës po të vyjnë na i ndimpi, adin mës po të ngucë na i kush. Mi thënë jo, i bjenë se jam e burë. Pi thëm jo vetën jam. Okej, po thët. Ki kujdes, a thash, që e policia shqipe, ki kujdes, po thët vetën që ka je. Zhtë sen mundet me ndo, si do mës një vajzës rejë, si kur ti. Të lutën për thot hajde na i herë në stacionin tonë, e ki ofër, shumë ofër. Na të dëgjëjmë ty, dhe me thonë që se të ndodhë na i sen na nim e dëgjëjmë zonin tënë edhe vim me njerë. Fajmë dhe shumë a gja policë, valla jini të mërkullushëm, a? Fajmë dhe që për kujdesë është për mu, a përshet qëfar polici mirë, shqipe? Kuko qëfar veni, kuka që ky vlo, pash në qytet, që e ku i pas në mbetorina tonë me i gjujt. E ky ku shonë këtu ta që po pratë edhe ky me mbetorina? Shomër gjë. Qysh merë ka frym vlo. Ku shomër gjë qenë. Ne se nashta naj kojshi. Ajde ti qesmi na. Au ta uzo, pa ta përshori gani në nësë. Shë përdo më në të. Së mërë është i marë qa shpit këtë që të në përdojnë. Ta përkër të që përdo. Së mërë është i qa shpit mi gjutë me të rinë atu në ala pa i gjutë. O i fshim. O i lujtët. O flok shlung. Qure, a ke vendos kapuq? A i ke flok qështu ati ka lipi vici? Qene? Far qeno vlo? Qysh ka arë sa shpejt? Pasun po prezesh desa ti gjuju në njëher. Majmuni fleqt. Oke. Okay. Nuk e di shqepe po kjo ven, ko ka këtu të fshim, ko kanë kretë në trun. Jo të fshim, po s'pos kanë heq trun. Që ajo është ma keqja. Oke, okay, qështu po duka me obderen, po shkojna shqipen shpilët, janë ismi streamit që aty se do t'me bo suba ma shpejt. Do atë mi bo një ado subscribe a shqipe. N'kar një mesaj, pi qasoj shoqës. Gati mrejna po thët. Po thët, sa të mrejnë të hyrja, e shpistone të pres mrejna po thët në shpi. A, shoqëja jeme, oke, okay, shoqëja jeme maj mila. U që bënd pa shoqë, shoqë ta o zemlën. Ta o zemlën shoqëja jeme. Shoqëja jeme maj mila në botë është kjo Asuka. Asuka, e pa temen Asuka, po Asuka. Asuka, Asuka, Asuka. Suka, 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 Suka. Që ta pëntorë të janë të mështin 200 be. Oke, okay, oh my god, nejse. Ajde, a bënë me mbyllë dirën? Jo, me mbyllë, jo me hopë vloqko. Oke, okay, le dirën qelë qashtu se na këtu. Kon shoqëja, shoqë? Shoqe, ku je më i qurë? Prejte po thët dhe sa të vjen Asuka. Po presim shqipe dhe sa të vjen Asuka. Mos ka hindi kun, mos po dhen me friksu. Asuka, shoqe, mu po dhen me friksu, a? Asuka? Shuka, ku je më i shuke? Ha, një mesaj më kardhë.
Hë, Asuka, erdha po thot, ma hap dirën. Okej, okay, baby, o shpirti jem, ma e mila mbotje ti. Ta sojmë ku është Asuka. O, i qoqja jem me kard, ajde shoqe mrena ti, eci ma shpeti. Eci ma shpeti mrena dhe thrim që aty të bajmë stream bashk. Eci ma shpeti mrena. Ajde shoqe, ajde arë si vera, si kumla, a je mirë po thot. A ke fjetë mirë. S'po shi është mirë po thot. Foljem ma vonë. Është ma mirë për neve dyve për me po djelin tash. Aha, për me dal jash, në ashtë ta dhe mu rëzit pak, adin në nërët pasër që shtojmë. Aha, në kafe ke në ardhë. Ku pas në ardhë të kjo qilas kafe. Oke, okay. E ku në shoqe e me tash? Ah, qek ku ka të mpritë. Oh my god, sa vuku, qa vone mi gja e mirë. Pa ti s'ku ka të upi ku gja o mi gja. O mi gja, që qa pa thëmë o mi gja, që qa pa thëmë në ty. Ti e pas ka qitë kova nëse të upi ku gja pëninë, se pa ta shti gishtin vesh. Ti si e të upi ku gja. Pse po den me nalshu neve, kinë se kjo orë këtu me pije si e të kop gotën. Farë që, okej okay. E ke më këtë mos e ka kalu korona mu, o thi. Jam i lumë të rmi unë i mu, po thëtë. Pedu një kafet në zetë, pedu një kafet ftaft. Valla shipet ftaf se të nxejt, ajt mart nxejt një kafe të nxejt, me ma për vlugojen se si jam mirë diçka. Okej, okay, një kafe të nxejt. Vesh qato, ha? Jo, edhe me ongër po du diçka, food menu, një matcha cake bima. Okej, okay, matcha cake. T'lu të merë në porësin ka counterin djoth. A, porësit e po thot Asuka. A, unë po thot jem t'u menu qka me ongër se s'po di. Që ishbe s'po din. A, mund është po thot pak... Me prit diri sa të vendosi une. Po me që shio më stani në shoqa jeme ma Mila. Este e este t'puqi pak qoqe. Ajt, po lësik të qatë të qapa dësht në sen, ajt. Vesh pak. Që ish beton kja femën. Vesh pak, e pse po ma qëtë që tu me shku? Ma jungmi, ka qenë një ko që shie po thot. Po thot prej high schoolet, në shkoll, senët qysh kanë shku po thot. Ajo, unë e jem t'u i dëgju që ka po folin. Shumë keq po thot që s'kena shku në shkollën e njejt. Gjithmoni e nako në shkollë të mesme po thot bashk. Kua po fluturën. Okej, okay. E ti ma jume. Edhe puna jem e u konë mirë. Edhe unë e jem konë t'u knaq. E jo, edhe unë e jem konë t'u e dasht një djallë. Po thot ajo është në shkollë me mu e kam. On shumë i bukur po thot edhe punën shumë. Qy, ko kanë t'u folë për frajerë. Ai po thot më ka thonë se i dën femna që janë shumë të holla. Boom baby. Qysh mërë, po s'ka djem që i dën femna të holla. Krejt djem thëjnë, po kam qef. Po, qa, okej, okay, skinny girls. Oh, really? Për një me? Po, e ti jetu hunger. Krejt që ata jeti hungera? Po, i pikomara komelsinat po thot. A, po thët, jetu doshti, mu bon që ashtu, e hol për me dosht taj ty. Kuko, qëfar budalic, po këshur mu holue për me dosht frajeri. Po e cme kap rasa të leja qen. Po thët, që ashtu po do mu bon. Nalo, po thët, kja, që kja plaka. O, është nëryshe për i kësaj. Nuk është nëryshe, ti, po thët, ki me shtu pesh. Ska lidhe po thot, unë pak po ha, nuk shtaj pesh. Qysh maj nuk shtaj, pa ti omëlsira jetu hongroj, qur. Omëlsirat kanë shesher. Hej, po thot. Ti po thot, je shumë e trash, po thot. Edhe unë s'po kam qef që ti mu trash, halo ma shumë. Si pun, se pelje bo, si bulic. Mës hamo, se ki mu bo si aj thesi, adin aj thesi ku ta shtin kalamuqin, qashtu ki mu bo? Aj gari shqipe se spebolizaj amo, mës ha, kush po qtin me hongroj me zër? Jo më shumë e mirë kokës, kokë e trash, oj vajti. A, okej, okay. A përësit e majti ma, ej. Që më kesh, shpak, a ka përësit? Jo, what? E une, aha, do të më shku mull diku, na? A, që kjo djali me kapuq. Shpak, më sonsh qaj njëjti të mbeturinat? Hudet men, është një njëri me kapuq. Po pesha qa me kapuq, se me sakic nuk është. E pse e ka këthy, okej, okay, sëm pa muj me po, që kjo, që kjo ka mu konë që ka me mnik, 100%. Okej, okay. A ti thëm që ti a bën mullë që të? Jo Sako po thot. Hasako san. Ku je kon? Po thot, nuk më ke mësu. Me mësu. Unë e sënë muj me vazhdu pa ty Hasako san.
Aha, unë shipe pas ka memrin Hasaku-san, ky koka Yosaku. E ky po më thot sun mui pa ty, mos koka kon X, si ish frajeri jem. Ka shumë për me mësu. Pse? A jo, nuk e di. A, mos është mësu si jem, falin shipe se për nga tëre, mos është mësu si jem, okej. A ke përësit më ti ma më i pel, më qëfar kom si shtag, ej. Oj, vajs! Ku ku bedajnë me më tranu. E, më falë, vajzeri. Jamesi, po thët. Mirë mroma. Do është ta me ta pytë një pytje shumë që pejtë. Pyte, plak. Qaj personi që aty, anë shoqja jote, po thët. Aha, e ka fjallën për qatë vajzën që po përsit, po shoqën teme. Asukën, po. Anë shë mirë që pe një. Unë e po thët jem shumë fanë si kafeve që i shërbejnë këtu. Okej. Okay. Mirë po shia ka ndryshu, para se me ndodhë shka, what? Ja ka një sapet tash me morë një shia tjetër. Shka e të folë më plak, mos kesh lajfit më vlaq? Po thot, sun po muj me të një mu, po po mdo këtë shumë i dyshimt. Nuk ka lidhe se sa është e sigur të Japonia. Jo shdo kush e komendjen e mirë, na nuk duhet me lonë, mbrojtjen tonë poshtë, duhet mu mbrojt. E kam një ndjenjë se kena mu taku apet. Dej atëherë të mirë meq. Aha, ku ka një plak i mirë që kjo. Shkoj ta marë porësin, po thëmë. Faleminderit ti plak që po folu që ashtë të kaq mirë. Amo, ky më tha shipe a i, nuk tha a jo. Mëse ka fjallën i shipe për që atë djallin me kapuq. Oke, okay, nuk i di. O, oh, fare mëllësin, po s'kanë qitë. Një tri leqen, ashtë edhe një kafe që aty shpeci. Ta hojna. A, shëtë ja jam e marmila. Haje shëtë kafen. Po me ne pije kafen, haje akoloren. Edhe vishët hapi. Qa pëm këshirë më ishte? E ma ja nuk pëm një kush jam a shëtë aju dhe ma jam. Streamer jam a famshme që pëm ecin subat ma shumë se ty. Aj, kora po bajsa dhe ty du. Haj, maj. O, oh, shkam thamër. O, oh, e prej kap ma usin. How is it even possible? Have a check for viruses. Oh my god. Më falin shipe, e shtyna. Adin, momenti që dul dialogi e prej ka ma usin edhe u shtyn që aja, qka thamër? Oke, okay. Qështë është e mundshme po thot ta i ke këshyrë viruset? I kum këshyrë, s'kum gjithë, kur gjonë? Aha. A ka mësip, më falin, oke, okay, peti. Po s'ka thonë, për që aton që më kanë ponë, ka mirë mu. Ka dosh nështë ta me thonë, qështë është e mundshme që ftyra jo të ka dalë aty në stream, mës ta ka haku në e kush pecen, po thot. A e man men, po thot, qka ke bon, kër je kon të bon stream? Oke, okay, pikalze drejt. E kum lujt një loj që një person ma ka qu. Do me thonë një shikus, një fans. He, që kje koka, po thot. Qaj fonsë ytë, po thot. Kan qenë fonsat, po thot, që ti nashta nuk i nje, mo ata. Nuk mund është, po thot, me i hop files, adin këta, kur të ti qenë dikush. Edhe është e vërtit, shqipe. Edhe juve për thonë kush ka kompjutera, amo tash jashtë videos, jashtë hajgarës, qëse ju qënë dikush në një mail, naj loj që thot që shkru në edze, apo naj folder, mëse hap një shipe, që anështë e pa një orë, sepse ja u hakan pëtësin. Masi loj në atë mo, a kuptove? Po, nuk është qaq e letë, që ka ndohë? Okej. Okay. Pikalze shipe, pi tham e kom marr një mesaj kërcnuës pasi e kom nalë streamin. A im ka thonë që ti ki me lujt qatë loj. A, për që atom, kushon qaj djale qati që pëm këshyrë? Kushon qaj qeni? Qa pëm, qa komo që pëm këshyrë mu? Qa ke vend, qy, e mërë qa kje? Qka po ec me vlog shtu sa i friction, qa kake shtu? Qka me nove po, për qato me nove po thot për qatë mesajin që t'ka arla. A, shumë e frikshme po thot. Ignoroj, adin, iq mos e këshyrë. Më shpak që kjo djali është to e këshyrë që aty në telefon një far foto, a i në to e pa shipe? Këshyrëne? Të telefoni është to e këshyrë një foto. Oh my god. Po thot kjo shipe në që se është luja e mirë, po thot luja, adin. E pi thamë, kushe kish bon këtë sen? Një sen po ta tham. Shikus t'jen kretë njerëzi që ti kur s'kemi taku. E kur si ki taku. Kështu që nuk ka shans që ajo që ti e t'u e menu. Mendo.
Yeah, me vërtet. Nuk je po thot në probleme vetëm që fonë sa ta kanë po ftyrën tone, apo? Qa kish mujt ma i keqe me ndosë kjo? Shpia jo të po thot ka dyre që mbyllën automatik edhe ki sigurim aty. Mës me në për këtë sen, heke këtë menim. Okej, okay, pitham. S'kom qa me menu ma shumë. Qa ka ndodhë ma irët, apo? Oh, by the way. Vetëm sa jë ndo ti për frajeri tënë, apo? Pse jë ndo? Më falë që pëtë pysë kësi pyetje. Pitham, si na përshtat me njën i tjetëri. Oh. Ndodhin senat, apo, be? Gjose të vynë edhe nëj sen më kalza, po thëtë. Qy këtë djali. Apo i këm tash? Qka ki për më thot kja suka? Qysh me qka ki? Qa ka që për më qyrë kjo me dorë kështu mu? Pitham, mbra pa teje, pitham. Qy shiki të qeni? Jo, bren, neonën e neonës, qka ndodhi për thot kja? Mosu më friksa që ashtu për thot. Une për thot kjem të friksu shumë, ajde i ku më shpi. Oj, shipe. O, mla. Që tu bëthot për përshëndit, Natash? Jena knoq të folë. Më thirë apet në qëse, më thirë apet, sa herë dënë. Falemderi që t'ja edhe marë mirë. Po pëse s'po vjen me bujt të unë e sot, besë si jam mirë di shka po tutëm. Shina ma vonë. O, oj, shoqe, e zbë të, ma e s'mle. Oj, shoqe! Oj, pëshurajk! Oke, okay, nëjë, sa i garë, po paj. Hajde, shipe, qa kamër më tutë, qa kamër më tutë. Po ne, kërkush sunëm kapë, mu se dira mbyllë ati naltë. Dira mbyllë, po ku të ta venë, naj kërkush synin. Oh my god, sa keqë, vajzë, mu konë. Unë e shipe, sa po muj me kuptue. Dhe me thonë, nuk e di sa muj me thonë, amon... Oh, shit, apa ta, pëshurin, gë që po thonë ty? A ki po qeni ku të dhinë që e qëtë mutin me kise? Qa to ku me qëti me hunger? Ti, a je në tokë të bukës? A... E, u be në unën ku të më shti, mu bo vrasëse, o ti shak, unë e thikën në gojt ashti. Më kalon pa fjallë, pa shalojnë, falin shipe pak që u... Shikon të ndodhë mërë vlo, ku shomër kjo djallës edhe që kjo ken kafe që më njeki. Kuko zote malë, o vlo. Mbyllë e maj derën, maj pelë, maj mbyllë e... A më dëka një... A pet një mesash. O, zët. Kusho, a, në 7 e gjithë s'ke me bo stream. Po të pëshosha streamin mërë. Qa po më vynë mërë kjo stream mu. Qa po më vynë mërë jeta si youtuber ku... Qa po më vynë mërë jeta me shipe që shtu kërë nën stëp. As me flenjë, su po flenjë kjera hatë. S'po du mërë me një stream me bo, s'po du... Oh my god. Ok, shipe, unë e shipe sa për muj me kuptu të ke loja është që këta fonësat e mi, që më kanë po në kamirë, tash për dejnë me ardhë me... Qa për dyrën, qa për dejnë me mbo life këta mu, o, oh, zët. Oh, kuko për mu, ok. The system is locked, please launch virtual name. Që e mëre? Unë e duhet për thët me enimu një vojzë me ikë nga policia. Aha, ok. Ok. Ta me thonë që shtu kokaloja, për du ka vesh me vrapu. Aha, do me thonë, policia zbën me m'kop mua. Oke, okay, që aty ke policia. Oh my god. Oke, okay, që ku koka ke farë. Oke, okay, do me thonë tash, që aje fem në shqipe, është e hapt. Oke, okay, që ky burri, ky polici zbën me na kop polici. Ajde këtu ma shpejt. Ec me mo. Ec mo. Ha. Ha, qëfar loj, jo vlo. 3700 njerës të më këshur like, bravo po thot. Fajm dirit. Fajm dirit, fajm dirit. Ej, e di, ej. Stop, okej? Okay? Mirë. E krytëm po thot, jej, që që kje ko ka konë funi. Shumë jem të knoshme që të loj po thot. Si, loja ma e mirë sa jo që e kom lytë ma irët po thot. E kena kry misionin, ta është me nall streamin, koha me nall streamin. Am ex-hostet, jam lol, po thot, ajo, jam me, që shme thonë, be, e njërësitet pak, shme thonë. Shkët lana, po thot, okej, okay, elshova klimon pak.
Mulo, ajde. A, du t'me prejt desa t'mushet, aha, okej, okay, vishpak shqipe. Du t'me prejt desa t'bon t'full, ha? Po full o bomber. Aha, mi ik robot. Okej. Okay. Ajde, po ina mulo pak që t'o shqipe. Ah, kuku isha jam njësit. Oh my god, që shpo s'ka ina. I can build there, no qurë. I can build there, se pa na ina pet qaj që na ini t'ashen së ujë që ati. Dikush e mbyllë derën. Pasha Allahun, dikush e ka mbyllë derën. A e pot në qëse e këthe një replay. Dikush... Hell, ben, në unë një apëshu, kush mundët mërë më konë? A, u që ova tash. Tash, mi vesh roba që e jenë la. Aha, kum shku me fjet pastaj, okej. Okay. Okej, okay, kum shku me fjet, u qova apet për gjumit. Jam friksu shumë, po thot s'ku mujt me flejt rahat. Qaj psikopati, dje që m'ka jinte, me thonë, në shensare ka fjallën. A ta pys n'aj kënd për tonë. Aha, po më thët, ah, më ka dal një gazet, Chilla's Residence, I'm Miyamoto, the manager of the condominium, please get in touch with me anytime if there are any problems. Menageri i këti vendit, po thët, qëse ki na i sen, mund është me më thyrë. 098-1-2-3-7-0-8-4-5. A me thyrë menagerin, a me prejtë pe thyrë, ma mirë shqipë, edhe ti kalëse i valasës problem. Ta thyrë menagerin e ndërtesës shqipë. Unë jam Miyamoto, po thot, menageri i ndërtesës, i Chilla's Residence, që tu ku e mënë më duket. E kam një pyetje, pi thamë. Po më thot, më fal, a jeti qaja që jeton të Chilla's Residence? A mund është me më kalzu numërin e dhomës? Dhoma 705. Dhoma 705, ti je Nina, apo? Qa muj me bon për ty? Pi thonë, po kam qef me dit historin e kësoj dhomës. Historin. Ti e të dosh me pyt që se dhoma jote është stigmatized property. Property, ose qashtu dishka. Jo, dhe me thonë kja i bjerë, a ka ndodh na jerë na i sena. Din shqipe fantazme që si sena. Dhe me thonë, a i pi thotë, jo, këtë në regullë, sen s'ka post keqë aty. Në që se ka post, natë kish në kalzu ty para se ti me inja ty, a vetin, me jetu. Mës ofrejsa, mës tanin, po thot. Mirë po në qo se ndodhë nëj sen, po thot. On është veç imaginota jute, a den, që jetu me nuk qështu. Ose nashta s'ko të bëjnë sen me apartmentin ku jetën ti. Mirë po në qo se ti shka ndodhë. Hajde po thëjmë, për shemull, qëse ti hynë në një stalk incident. Qo, bash që kje puna që e komune për momentin. Qëse po thot njek na i kush për mas. Oh my god. Na konsultona në kësi roste. Qëse apet ndodh na i sen po thot, t'lutëm na kontakto. Tash në qëse më falish se po du me ikë dhe më thonë. Apet me këshirë për këtu. Oh my god, o zëtë. Koko, okej. Okay. Ska kur gjo. Oh my god, adin shqipe sa jem të menu më s'ka hin dikush në shpin teme pasha zotin. Vesh pak. Valla shqipe, kom një ndjen më s'ka hin dikush pasha zotin. Ju. Oh my god. Okej. Okay. Okej. Okay. Ta është për më thot apet stream. Me bon, oh my god, me këta streamat mo. Okej, okay, shqipe. Apet stream virtual me, një loj me lujt tash. Mja bon, transform edhe stream. Jem të e vazhdo lojen, okej. Okay. Po do këtë loja e njejt, si kur dje, po thot. Oh, I find Reiko. E gjithë, ah, kje vajza. Që kje vajza që e kom shpëtu atëherë. Oh, policia, oh my god. Oh my god, zban me mpo që kjoj policia.
duhet shqipe mu kon këtu një asi butan që e hapi derën e qasaj vajzës. Që s'jam të dit ku ke... Boku no hanashi nante... Hëta pëshur sam ka ty dhe e rap! Boku wa tada, tëtajtaj dake na noni... Dikush e ka koll televizorin! O zot, televizor ju kall vet po thot! A është i prisht? Nashta dhuma jeme është e mallkume. Ha, në qofë se... Oh my god... A, qek ja... Jo, vesh pa, ku kja ja dhuma be? Oh my god... Si jam të dit ku me shku... Jam të e pa, pa ka shumë konsht... Oke, okay, e shpëtova? Oke, okay, e shpëtova... Oke, okay, i thash më falë ne e kryta për sot streamin, shina ma vonë. Jam shumë uritur. A ka në sen në friz, po thot. Qyre dikit roni? Shune ku ka ron tuk? Qaj që e ka kol televizorin diku, shu ku e ka gjuj dikit ronin? Oke, okay, a ka në sen në friz? Ha, thot. Normal, po thot. Qka me bo? Me përësit diqka? Dhe me thonë me përësit qka më vjen? Apo me shku po thot unë me një dyqan edhe me bli... Oh my god, me porosit diçka me e marrë, ma mirë. Që? Që tonë pe porositi? Oke. Oke, tash kja vjen, apo? Dhe me thonë duhet me prejt dhe i sa të më vjen. Ma mirë shqipe me porosit, se sa... Me dalu në jash me bli, sepse jam në rëzik. Sepse, mu konë streamire, po është rëzik. Vesh paka, duhet me prejt dhe i sa të vjen. Oke, okay, erdhë. Ka orë dikush, ta shumë është qaj që ma ka proporësin, për ka të shpejt erdhë, bevlo. Oh, oke, okay, qaj më duke të kuka. This is uher, qaj që përësit e po thëtë. Oke, okay, fajmë dhe shumë që ka orë dha të shpejt. Uher it's delivery. A ke ti po thëtë që ke përësit takoyaki? Jo, unë s'jam po thëtë. Vesh pak, a jo, unë s'kom përësit takoyaki. Më falë, po thët. Ke përësit pizza, apo? Qfar pizza, mërë? Jo, më falë. A jeti që ajo youtuberja, po thët, që e ke qitë ftyren, apo? Oh. Sa të është dita mirë, po thët. Unë, po thët, këmë supertu prej kohës shumë gjatë ty. Lutëm veç vazhdo qështu. E përësin? Pi thëmë? Jam shumë i gëzumë që të këmë taku, po thët. Leja mërë ti unë e përësin, ku e ki mërë ushimin, lima këtu ti amni asë mje. Po thët, nuk është një ide mirë, po thët, me hop derën, pa e pos një zingjirë, sigurimi. Dhe me thënë, a di një shqipet disa dyrë që janë që ja qesë është aty një zingjirë që nuk mujnë me hop derën. Nuk është mirë, po thët, në që se nuk e ki që atonë se dikush mundet me ta hop derën. Të lutëm ki kujdes. Qëshme të lutëm ki kujdes. Oh! Një dorë ke qëtu për jo është, a? O, zët, jem shumë e uritur, po thot. Hajde, qëkoj nga ma mirë në dyqan. Okej, okay, po duka shqipe pa tjetër me shku me bli. Okej. Okay. Qa pet pas ka dalë dikush në Balkan qaj punturja, po? Që e ka kryte këthyjët kënina. Ajo, vajz ku ka. Okej, okay, pi... Ajo, ku ka menagjeri i ndërtesës me qaton që këmë full? A jeti nina, po? Kush? Miyamoto. Unë jam menagjerja e ndërtesës. Më fal, a jeton vetën? Është e rrezikshme një vajzë me jetu vetën. A ki nai të dashur? Jo për momentin. Po thotë kam një ndjenjë sikur ti e kon me dikën, vetëm pak më herët. Sa keq. Pse jeni ndoh? A ka qenë i person i keq? U sill keq? Më fal po thot. Nashta jam shumë, aden çka po pyet, aden shumë nose. Okej, okay, por nëse un jam menaxher, janë çose ndonaj sen e din kanë me thirr, do të thon mu. Faleminderit shumë menaxhere. Do të thon shipë mirë, po vjen mirë që ky që ke menaxherja edhe ai polici po kujdesen për mu shipë. Aden Oh my god, alo shipe i komment se qysh qaj personi ka i të ashensori, a dini ma irët. Oh vlo, far moment i frikshëm e, pasha zotën.
S'po muj me besu qysh ka inq ashtu. Okej, kena me shkue në convenience store. Oh my god, sa larg koka. Shura mërë sa po duka me ec. Edhe plus koka not, shipe. Ajde to e pa shipe sa keq është mu kon youtubere. E famshme, qysh këshyri njerës me të bo najsen keq. Si për shemo që e kum qit ftyren une, aden? Se zakonisht une se kum pas ftyren e qitme zbulume, sepse zakonisht shipe femnat kanë qef me mojt privatsi, aden? Shumica femrave edhe në qef se bëjnë stream se qesë një ftyren. Se është që shto jeta që është gjinia vet. Okej, okay, mrejnat e dyqoni. Shpa, se s'po muj me kalua ne mërë vlo. A, autobuzi janë shto kalua. Okej, okay, kalaj autobuzi, pse s'po muj... Okej. Okay. A, ko ka kon semafori kë... Oh! M'fal. Po gjelë për të ne kam unë, o thi! Dil pikirit se po kapi shën plaka. Qon të bon kryal, okej. Okay. Po in shipe në dyqan... Ku marrë këtu vesh me blej diçka për dark. Vesh për dark. Jam shumë e uritur. Një dark është mjafton, po thot. Një ditë si kja duhet me blej alkohol edhe pije. Qa vëkshilis ti? Mështë e edhe ti që m'ke po një YouTube e nekun se synë zatë t'i thaj. Okej, okay, qka me blej më shipe? Aaa, që po m'kallzoj ka qka me blej. Një që si... I can get a drink. Sun po muj me marr një pije, po thot. Qka është më kje grue 3 meter? Qka është më kje pele mykt? Kur njët s'kon po një grue që ka qa? Para me në qka i bën kje burrit o vlo. Pa sharap, me bëm jafut grue që kje burrit vet. Në koma 10 vjetaj. Oh my god, okej. Okay. Shqipe... Vesh pak, do me thonë kre që ta unë e jem të i marrë, okej, okay, pe marrë. Tonë kja grue, vlo. Okej. Okay. Një qësi pe marrë, një qësi djath. Kuku, i këti me djallë me sinëza se pasha rëp, me të rogë që kja. Kuku, vlo, tonë kja. Sen, a përshë shqipe që ka dhe gratë mloja, se jeni mësu jo vesh burat me i po, me thonë, oh my god, burat shumë të mloja, në këni. Jo, vala, se ka dhe grue që taftun. Okej, okay, besej shqipe që jenë bol, ku marrë, ko gjatë sene. Sa njerës jenë të ardhë. Qa ka mërë kjo? Qa pe uli shkryt mërë? Ua ma qërë. Ice cream, a kolore, po du a kolore, po thët. Oh my god, ajnë të e po shqipe për joshtë, a. Ajnë të e po për joshtë, a i djali që m'ka in të ashensori mu. Me kapuq, më falin, se me ka up kitë edhe. Aja, ta shpedi qa ku ka loja shqipe këto. Aha, unë e po s'ku më thonë, po du a kolore, mërë. Unë kishe qa i djali, po thët. Aha, akullore. Akullole, akullore. Qa unë të bo, mërë kjo kështu? Qa... O vla, këtu ko kanë tranu njerës më burë. Qa akullore ko paska? Bimë një akullore qëtu, një akullore më shpit. Se shumë përdo me ngra kurole. Ajde paguj qëtë, a? Pasit a oj skrimi për thët, për du edhe me mërë të shka të shlishëm. E ka fjallën për qipsa! Qysh nga ke thënë ti vajz, po du që ato, po du që ato, o, si jam baba ju që t'kallëzajnë e me qame. A dhe dishka të funit, po du? Dishka që do këtë mirë? Qka je të dosh, mëj, a, që ka lodë nëjse nështë, ajtë be merë që ta, ajtë be se mirë janë që ta ecë, mës nga lodhë mo. Ku ko vla sa sena ta dorë, së më ko me mojtë në shpikje vajza, se di, ama ku ka shumë e uritur. Qyra i djali u shduk tash. Rikia! Ish frajeri jem! Mdokët, shqipe, ish frajeri jem, mdokët. Ka qenë një ko, po thët. Rikia? Klutëm më zvra po. Po më thët. Unë kam dishka të rëndësishme me të thonë ty. Më falë, shqipe, se tash më vinë emocionet mu. Adin ku takohen dy... Jo dy qifte, se gjithmonë një nga tri. Një qift ku takohet. Që jë ndo ma erët, apo këptani. E tash kjo djali bjerë ngujnë bjerë. Ngujnë asë bjerë për këtë... Për princeshën. Për thëmë, dalu!
Pse më ke bo blok, po thot. Ajo, ti jetë të dosh me mboa 5 blok, apo? Për që ato ku marrë me full me ty live, direct. Shoki ytë është të usil shumë i dyshimt. Cili shok? Jo, s'po duas me dëgjupi, thom. T'lutë, mos e thuj atom, dëgjë t'lutë, mos shpirt. Hej, ju aty, çka jeni të bon? Po thot. E kam edhe një fakt, po thot. Ma qën një mesaj. Êsh pak. Oh, no, nusëm ka tut. E, mërë që aki e? Që ku ta kom shëplaka këto? Që ku ti tët? Që apë e ngu të shketë vajzen? Ati që tre shëplaka tri. Më di galar. Oke, nuk e di shqipe po. Ej, êsh pak. Ky më tha mu shqipe, ma qën një mesaj. Pa prit, tja qëj një mesaj. Rikia. E, pas nga bo blok. Po he kja blokin, be. Sa e lodhët, a, qka jenë femnat, be, a. Se sun po mui mja ik blokin. Se gjenau, vlo. Unë shumë shqipe jem një shpirti, dhe imshëm. Ti shakon femën, ja kisha dhonë edhe një rast. Qo se edhe qatë rastën e kish prish. Adin inthët, që djegin inthët. Ja kisha shti me ongër nguj. Edhe ketë trupi, ju kish kru e mrajna se unë ish kru, masaj. Okej. Nuk po bën shqipe mi qume, se vesh. Po këthej nan shpi. Qapet e kuqja. Qërën e mërë. Qo bon? Qo e djoli? Oh, be, nona e me që kjo është të mnik, be. Këshyre, unë kur po eci, edhe i po eci. Me shpakt. O, të mnik! Qyre, far muti! Këshyre, në shqipe, unë po eci për mas, kjo për mas. O, të mnik! Qyre, tash, ku të shkaju në këto me pyt, ik! Oh my god, po s'ka me myt! Oh, zoti, moj, non! Hoj, policia! No. Oh my god, policia! O, polic! O, polic, benonën, ku jemër polic? O, polic, në ditë fështia nuk është, a e vesh në ditë mija të vjen. Ej, e ki një gjop që të se e ke kalu shpecit. Po, t'apshurë shpecit, marnona që patam. O, polici! Sebe policia del kër ti gronë kjerët e nuk del në ditë fështira. O, polic! Hoj, non, ku më shpia jem? O, i shpi! O, i shpi! O, oh my god, ku mërë, ku e ka mërë shpinë, se ma ka upë rrugën në bërë? O, zotë bre. O, i shqipe. Ma shpet. O, është e vrapu. Ajo, ka ikë të po, që ku pa ikë atje? O, ku bëjë none, be. O, zotë, ashtë do të me thirë menagjirin. Qytë ashtë ku ti nja petë në ashenësërë, këshurë në shqipe. Si mos tinë që këtë djallit, tu vrapu, unë e qafën e iki, këshurë. Ajo, pështova, oh my god, që shekun prit moment, të mesh ku t'hin. Ah, kuku shipe pasha, rap, s'po di që a me thonë, valla shumë. Vesh pak, pëse s'un për muj... Vetëm pak shqipe, pa sharrëp, pa shalojnë, pa fjalljom. Kue kam mërë shpinë, se ma ka upë shpinë mërë sim të ditë kue kam. Oj, non, mbyllë dhe dirin. Thire policin. I rukën jem të tjerë. I'm being followed. I'm really cryptat. I'm scared. He found my home. What should I do? I tha shqipe, nga që pëtham? I tha shqipe, on shtë të mnjek dikush. Pa sharrëp, on shtë të mnjek dikush. Jem shumë e friksu me ma ka gjithë kue kam shpinë. Qka me bom, pithom. So shtë të ma këthu qura. Më shpet. Erë një mesaj pi asukës. Are you home? No, did you lock the doors? A jenë shpi, po thët, a i ke mbyllë dyërt. Unë i thash po, mbyllët automatik. A ta thiri policin, pi thom. Po thët, it may be better to retrain from them for now. Without much evidence, I don't think the police will do anything. Even if they come, you might provoke the guy, so it's dangerous. Yeah. But it might be better to at least... sa unë të shkrujt. Vesh pa, pritne. Ok, më falin shqipe që... Më falin shqipe vesh pak. Zot, bolë mërmo. Jem njërësit pi frikës. Ok.
Dhe me thon, më ka thon shipe, mos e thirr policin se policia dën fakt, argument që po të nje ky. Tha mos e provoko që djalin se ma keq ta unsh me thirr policin ai tani nxejët, thot pse ke thirr. Po thot nesër ku qohesh prej gjumit, po thot, shkon polici. Ku shon shtaj djali, po më thot kjo. Unë e pi thom, nuk e di është të mnjek. O shumë e frikshme, po thot, si kur të kisha mujt me ardhë të ti, po thot tash, po jam në punë, nesër, po thot, muj me ardhë. Që është maj muj me ardhë, po ta pshuri, po leje maj punën, po leje maj punën, se ti nash ta nesër, së në mujsh me më gjithë mu gjallë, oj budalic. Okej, okay, e kam shqipeta shonsën, me ja ik blokin këti ish frajerit. Apo me lën blok. Ok. Ish frajer. Apo she, edhe pse shipe e kum qënë në rotësomës ish frajerin, tash do të mja ik blokin se mdo këtë ky kome më shpëtue për që ati manjokit. Falni shipe. Dhe me thonë shipe duhet mja ik tash blokin ati ish frajerit. Edhe pse me ton e kum kry, po pja ik e nasha një mën se dënë i mu. A dhe shqipe pëse jem të thonë që shto, se jem shumë serios, lene qka po bëjmë e qistone. Shqipe më do këtë duhet mja ek blokin, se më do këtë mësën shistori, në që se ja ek i blokin, kësh ish frajeri jem mirët me qaton. A në që se nuk ja ek i blokin, ka mundësi, nuk umë një mën, pja ek i blokin, shqipe, on block. A është në regull këtë që pe bëjmë për thamë, po, pja ek i blokin, hekja blokin. Hekja blokin ish frajirit, nash, kam ka të rathue, nash, se jem shumë në siklet tash, po tut. Okej. Okay. Okej, okay, tashem qka po thot tashke. I thash, qka ke thonë ti për shokin tem që është i dyshimt? Ma ke ik blokin, po thot. Falem dirit shumë. Okej. Okay. Okej. Okay. Po thot ftyra jote të ka dalë në kamera, po? Unë e pi thom, që shek e dit? Më falë, po thot, jem kon tu e këshyr prej një streamit tjetër kujt. Të kom po edhe kamos, po thot, mës të ka haku në i kush. Si jam i sigur të po e kom morë një antivirus i ka ik virusat, s'ka kur gjon. Qa ko kjetë bëj me asukën, pi thom unë e këti? Se kjum ka thonë është e dyshim të ajo. Po thot, asuka ka dishka të bëj me qëtë punën. Shikaj e këton. Oh! Këshyre shipe! Shua që ja jem e ka fol me qatë personin. Me qatë ton që ka pëm njik. I just happen to see you talking to us. E kum po sët të fol me një person. Ha, kurve në nonës. No, no fucking way. No fucking way që ja jem e ma bomu qëto. Po thët, jem të e po dishka. Po thët, shua që ajo. Ajo po thët ton shumë e dyshimt. E ti po thët që të kalu fështira mom. S'po muj me besu apet frajiri jem, po del, ma i mirë ish frajiri jem që m'ka dosht taj. M'kar një mesaj, Asuka nuk është e mund shme po thot, qysh me ma bon ajo mu këto, fotoja. S'kam tjetër zgjidhje, m'duhet me bo blok ato. Bane blok kurven. Qurve qur, bane blok këtë rospije se kje rrugve e meritan me ec. Kush ma kalli mër streamin? Kush ma ka kalli mër streamin? Oj non. Oj non, ma ka m'kardhë dhe një mesaj pi frajerit em. Okej, okay, qaja kuka. Qa m'ka thonë kuj pa një ur? Oh, sam pos ka shkujt. A je e sigur që mund është me i besu shokit tanë qa ka thonë? Qka ish frajerit tanë? A është mirë me ignoru ato? A ka nëj njëri tjetër që ti i besanë? A mund është me besu veshte një person. Që se unë e jam qaj, na mujna mu bëshok, ta shi e mirë. Mirë po, qëfar do që ki me bon, ti je veç e jem, ja. Ta shpe kuptaj, këtë djallin pas ka simpati. Oh my god, o zoti jem, qëfar situat jem ro. Okej, okay, dikush më kalëshu kamerën. Okej. Okay. Kush ma kalëshu këtë kamerë, më vlo? Gjithmonë vetën, si kur unë kime jetë. Na jena bashkë, kërkush s'ko me ardhë me të një mu. Na si jena bashkë, mo. Na nuk... We are not allowed to. Na s'mojna mukën me ti të kam bashkë.
Shko në ky zomër. Shko bo? Dikush është më trokite dritarja. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god, ka... Ndukët në shpim ka i. Oh, pika dritarja! Oh... Oh my god! Myti ata, po thot. Live chat, më ka jetë qeti në telefon. Oh my god, ka i mrena me myt ky. A u konë që aty dikun po thot një shtrasiger. Ti duesh po thot me myt ato me shtrasiger, janë të më thonë fond sat në live stream. Oj non kukuka. Oj non kukuka, po atë ku ka i mrena aty. Ok, tash shqipem do këtë e kam shonësën. Ok, tash shqipem do këtë e kam shonësën. Me ecë mas këtina. Me i që tu të kjo dolape. E morë shtrasigirin. E adha me mytë. Ok, ja ku më gullë shtrasigirin shqipe në qafë. E ku mytë. Oh, shikane. Shikane shqipe që e ku më bëjo në shpinja pas në gjullë. Oh my god, shqipe. E myta. Okej, tash më doko shqipe duhet nga jash me dollë. Oh my god, dhe ku mytë. Oh, shuqja jeme. Oh, dhe kjo me thikë më... No way. Ajo, ondër ku kom kon. Ajo, what? Ajo, ku kom kon. Ondër të po. Jo, ondër ku kom kon të po. Ha? Një ondër. Falem dhe i zët. Ajo ka qene frishme. Kom fjetë shumë, jenë shumë e lodhë shët. Oh, dohet me shku të policia tash. Onshtë not gati. Kom dosh mene zgju dejnë mëngjes. Dohet me shku mu konsultu. Për që aton që po më njëk. Duhet me shku ma shpejt pare se të bëhet terë. Jem shumë e lodhëshet. Aha! Qa ja shqipe që paska ndodh me qatë personin që më paska njëk me mytë, që e mytë a unë në fakt, ondër ku ka konë. Ama apet është të më njëk a i mu. Okej. Duhet me shku shqipe tash të policia, të stacioni i policis. Oh my god, isha la sëmë dela i farë stalkeri që vrapojke. A bën me ditë frajeri jem ku onë tash. Vesh pak, po mene ish frajiri shqipe më falni. Që ku del diku shpi ashensorit. Se mas shumë tipi që tu po dilshin vlog ta. Zdi që sajrën shtu më friksu shqipe që kuj ashensorit ta. Që kuj me që t'kapuqin a disha si t'robat t'shiu që janë. Okej, po dolmi pra. A, në mëngjes, nuk po manin mëngjes shko. A, në mëngjes. Në mëngjes manine, bën me di qaj furgoni barë, pëse e ka vendus që aty kjarën. Oke, po shkojnë a shqipe të stacioni i policis. Edhe po folmi me policin edhe po i kalzoj në rastin, krejt se qka... Qfarë ndër këm po, adin ja kalzoj që jem të friksu shumë edhe ka mundësi me më një mu, mi thonë. Që e policia këtu? Ha, që i policia kënina? Hej! A, po të mundën në isen. Do është ta me të pytë për gjithka. Okej. Falë po thëtë. Atina diku brenda për me folë po thëtë. Okej, pjë thëmë. A dhe shkojnë atë të një park, ofër. Jo mërë të një park që tu mrejnë në stacion policisë, qysh në park. Okej. Po të kuptoj po thëtë policia. Ty po thëtë ta kanë haku kompjuterin. Edhe ashtu jenë të onshtë të të njëk dikusha, po? Një hakerë edhe një stalkerë. Të dytë jenë personin njëjtë besaj. Po, po, 100%. Po, pa një argument,
Smujna me bë, apëshe, si gjdo polici shqipe që të thot par argument nga kur Gjonsën bëjmë. Që ose apet po thot, shet dishka që onë të të njik dikush, ajde me mu folim me njerë. Po, unë jem shumë ofër që tu, po thot, ofër te i në stacionet policisë, me njerë po thot vinë. Po ta e bënume në telefonit tem. Thirën po thot që ose vjen nga kush. Edhe ka më konë shumë i kujdeshëm kënina. Mos u tut, po thot. Ki, pa që fatë në punën tone. Oh my god, oh problem, oh polic. Oh my god, ok, erdhan shpitash. Koko, shipe. Oh zot, oh shipe të mija, pasha zotin. A pet ka me mdoll, qaj ka me mnjek. Edhe ka me myt kësa iret. A është në regull që kja, po thot. Jam shumë e shqetsume. Për shka, aha. E shqetsume kinëse që po e njek dikush. Jam e friksume. Aaaa, ta thirrej shipe, mazi po thot jam e shqetsume, ta thirrej dikan me orte une. Mamin, ta thirrej shipe ish frajerin. Ajo, këtina blok ja kon bon. Qysh ma se ja kon mek bloki njerë, a, ondër ku ka kona ja. Ok, vesh pak shipe, t'hin shpi njëherë, edhe pas ta e thirrej dikan. Vesh pak. Jem shumë e friksume atë ta thirri asukën. Vetëm pak shipe. Dë me thonë që ata fjallë që mi ka thonë frajeri jem, ish frajeri jem, ko kanë konë, jo, ata mi ka thonë taj marketi. Po thot jem shumë e friksume atë ta thirri asukën që atë shoqën teme. A mo shoqëja jem e nëndër më ka mytë mu. Jo, s'pe thirri shipe, se valash nuk s'pe thirri asukën. A jam e sigur që s'pëdu me thirë aton? Jo, po. Shka bën stream. O, une pëdu... Oh my god. Më paska shkruj ta suka i shipe, këshyre. Më paska thonë, qka kije, qka ka ndull? Oh my god. Se di, nuk jam të ditë qka me bën i shipe. Vesh pak, që ke loja koka me shpi në teme që jem unë e rrugës që po vim për në shpi. Vesh pak, what? A është rruga që unë e vim që shtu në shpi. Qa është më kështë? Wait, mosëm thuj që kjo është vendi. Po të me thonë që jetaju në këtu. Valla bash. Valla bash vend ytë është. Bash vend ytë është ti vajzë. Që, bash shpia jeme, valla. Qysh ka mujt me bo loje naj... Qyre, pash zotin. Qyre, ej. E fitova lojen. Po thot jem smu... Shipe. O, shipet e mija. Ajni to e po një telefon që aty. Ajni to e po një dorë dikush në telefon. Pasha zotin dikush ka i në dhomë teme me telefon. A thash që është të filmu dikush që aty që ke, që e pa dorën. Qyre kum ka filmu në banjo ku jem konë. Qyre kum ka filmu të fjet. E, që kja sa është ondër shipe. Që kja është krejt e vërtet. Më duhet me thirë dikan, po thot. Okej, okay. E kam shansën shipe me thirë policin, me thirë menagjerin e ndërtisës, ose me thirë ish frajerin.
Unë shqipe kisha thonë, mundësia maj mirë është me thirë ish frajerin. Pse? Se aj mu halo po më dojke shumë. E ku të nin aj që dikush po dën me mytë femnen, ish femnen e ti, që aj po dën apet mu bo bashkë me mu, aj e mytë aton krejtë. Pe thirë ish frajerin. Aj e i sigur që po dën me thirë aton, po. O, zët, o, frajer, apet du shumë, apet du shumë. A mu në shme orë se bëhë tha uj po më qëtë pitu tazë. Hello, Nina, po thot Riki. Ej, Riki, jam problem. A mu në shmarë ma shpejt e vendjem, t'lutëm. Si jam shumë i sigur se qka në të ndodhë, qka? Ti, une po të du në aty. Oke, jam ofër teje, po thot. Une vinë me njerë aty. Jam shumë i lumë të që ti po më besan mu. Une komet mbrojt ty. Për shto sen, fam ti. Fam dit, ish frajer i mutit. Qa me bo, po thot, duhet mu mshef dikun desa të vjen dima. Oh, ku mu mshef, ku mu mshef? Oh, dira mbyllt. Ku mu mshej marrë? Ah, mu pas ka kajt nona. Ah, që qëto? Eh, mirë. Mbyllë, eh, qëto? Mirë. Ma ka që një mesaj dikush. Po ta jap një minut edhe më njerë kome orë të ti. Qaj që po më dënë mu. Qka me bon? Më duhet mu më shef dikun desa të vjen frajiri. Ho, ka i mrena. Pa sharëp mrena ka i. Mosu më thuj që mundet me hop dolopin. A, zot. Më duhet me embrojt vetën. Qka me bo? Në regull, më duhet një arm. Qfar arm? Më s'paton në voç, këtë papës gjysh. Ku me marrë më një arm? Duhet që tu dikun më konë dishka që muj më mbrojt. Aaaa, ku me qitë më ratë arm? O që? Ha, me fërtire. Me fërtire. 30 sekunda po t'jap. O, me fërtire, ku me takojt në unë, sikur në babagji që i bjerë. Me fërtire, në babagji, babagji. 20 sekunda. Edhe me sekunda, po me fërtire, ku me ta t'holu kryt. 10 sekunda, po thët. 5 sekunda, 4, 3, 2, 1. Hëng shmut. O, shkaj bateria. Shqipe jem fshet që tu, për me po, piti që kje vija, apo ajne to e po vijen, për me mujt, piti që kje vija me po, kur t'hina i mrena, kur ta këthen shpinën me e godit. A keme nu se mund është me ik po thët pini venit ka qëtë vogël, edhe tu e mojt një armë. Ashtë, nuk ja vlin. Kë nuk është loja, a e din. Më kanë zonë, dhe me thonë qaj stalkiri. Dhe me thonë, nuk më ka mytë kjoj mua, po? Oh, më pëska lidh. Oh my god, më pëska lidh. Oh, frajer jem! Myte! E myti me thik! E myti me thik! Yes! Yes! Me thik! Frajer jem! Yes! Riki! Riki kiki kiki Riki! Let's go Riki tiki! Riki tiki fiki piki! Jem shumë e gëzume që ka ardhë Riki kiki, po thot. Pas asoj, policia ka ardhë dhe është... Më ka folë se ky stalkirin e ka në zonë. Qaj njeri ka qenë fonësi i Senra Ninës. Ajmi ka këshur shdo ditë mu streamat, edhe... Më ka ro... Ka ron dashni në iluzion si kur unë jam femna e ti. Dhe me thonë që m'ka pos shumë si idol, ka ron dashni me mu edhe ka... M'ka dosht. Pas ati incidentit, unë e po thot, ja kum fali Rikit edhe ja kum nis me dola pet me ton, me nis lidhjen.
Po ja vlen be me pos nishe si frajerve. Kshirën e veshipe be, mos t'i shkon Riki Kiki. Që ta shapet kin se ko morë në takim me ton. O Riki, po ta o zemën o Riki, po ti ko kej mirë. Qa ki po thot? E, pse po rrin larg meje? M'fal. Pas këtë asojt që ka ndodh, tash unë jam nonën tone, okej? Okay? Yeah, po. Të dytë së bashku jena të fuqishëm, gjithmonë. Okej, okay, tash shkëtë marrë disa lule. Oh, disa lule për mua? Qysh më lule në WC? Qysh më lule në WC? Shoqja jeme, oh, Asuka, Nina. M'fal, se çka kum bo unë ose që t'ka bo mu një keq. Asuka. Por, në që se vetëm, mund është me po që ton. A është mirë? Okej. Okay. Qa pëm kalëzën? Qa ka aty në fotë se nuk jem të e po mirë? Frajeri jem po s'ka full me këtoj po s'ka dhonë zarf. Oh my god! Në qëfë se i kumë bes... Ky ish frajiri jem e poska në req foton, kinse Asuka më ka trathu, aj e poska bo e dit foton. Në realitet Asuka e poska qitë në foto aton, ku, ku poska në bashkëpënu ata dyt për me mëzon mu. Vetëm ti kisha, vetëm ti kisha besu Asukës. E u palojën! Oh my god, këshurën e pikum ka qitë. Vetëm pak, vetëm pak, vetëm pak, shqipe, vetëm pak. Më poska qitë prej, jo, jo prej fillimit. Aha, më poska qitë për qati momentit. Vesh pak, vesh pak, vesh pak, shqipe. Vesh pak, shqipe. Jem shu, aha, kut, a dy ku më poska qitë. Më poska qitë shqipe taj momenti ku thot apo dën me thirë Asukën. Okej, okay, ta shë thirë Asukën, ole. Apo dën me thirë Asukën, yes. A je e sigurët, po. Thira Asukën. E kja blokin. Qashtu? Më falë që ta kom bo bloki, thash. Nuk po di ku i mi besu në këto dit. Unë e di që jem selfish. A mun është me ardh. Jem shumë e friksu me po kam qef me nejt ka ona jote. Ja, gotë jam... Te bërtit. Okej. Okay. Pasha, këshyrën e mëre, e. Vesh pak, dhe me thonë... qef, fërtirja. E, më karë një mesaj, prej Asukës. Okej, okay, më falë, po thëtë, okej, okay, e kum po që më kebo blok. E kum kry punën, po thëtë, edhe jem ofër teje, ta zhvim, po thëtë. Okej. Okay. E, unë tash... Me prit në shpi këto, apo mum shef apet. Okej. Okay. O, zët, qëfar loj. Pas 20 minutave. Qon kjo zon? Qon shkjo zon? Oh, në WC kukum. Pas na i në WC. O, oh, kardi kusht e dira. A, është kja Asuka? Ah, po, okej, okay, okej. Okay. Si jam të ditë kuj mi besu, shqipe, a mo apet në do këtë Asukës duhet mi besu. A je mirë, po thot. A t'ka një ka apet dikush. Jo, po thot, pi tham, jo. A ke fol me policin. Po, më kanë thonë që bëjnë dishka, shpresaj. Më falë që t'kom bloku. Ski nevoj mu me rakos për ato. E di se gjonat janë shumë të shtira, jam shumë e mirë që ti mi ke këthuja petë mesajës. E, ma kanë kalzu një foto që e konë ti me qatë personin. Une me qatë personin, po thot. Oh! A rito kanë patetan, ose nga e së të minë. A jetu full për një kohë kër një personi panjor ka full me mu ofër. E di se dishka, e di se për që tonë të kanë thonë. A qaj ku ka stalkiri që ti jetu e përmena? Jajks.
Ai po thot një dit më ka taku mu, më ka nol edhe ka thon, qaj është që më ka nol mu. Ai s'më ka thon kur gjo mu. Kur këm dosh me ik, më ka thon nalo, stop. Edhe s'më ka thon as një fjall. Ku menu se më s'ka humb, s'kshu që këm prit. Por kur gjo, vetëm ka ik. Ah, dhe me thon dikush më pas ka qit, po thot mu në foto me qaton. Më fal pi thom që Apeshe Ajne tu e poj shipe Aje pas ka nol këton rasisht Edhe fraj, ish frajeri jeme ka qit në foto këta dyt Kinse vesh mu lidhaj me mua pet Da me thon shu që aje me koka e poster Më fal që kum dyshun ty pi thom Ashtë në regull po thot më sumërzit Shu që ka me bon po thot Apo ki që veshun e menet këtu Pi thom po të lutëm Okej okay. Po kam qef që ti pak me pushu, po thot Me ik pi këti venit Oh my god E tash që ka me bone me këton tash duhet me net këtu në shpi pak, ha? Shqyr që e kam këton, oh, for valla Po më thot që ka bën stream Aha, me shku me bo stream, kjo të kon këtu me mu Okej, tash po më pëlqen Ah, tash stut na mu Tash stut na mu Tash stut na mu Qua pet, streamin njejt Ku shkaj shoqja? A, qe? Ej, po thot Më fal që po të shqetësaj A, nuk është në kuaj keqe, jo? E, shikova frizin nuk pas ka kur gjo me hongër Shkaj në dyqan të marrë dishka shumë shpejt Jo, pi thom, unë po kam qefti me nejt këtu Në regull bonuat On shumë ofro po thot Por t'lutem apet Vin po thot për një sekund Me njerë vi Vin me njerë Okej, okay, dhe me thon Po dën kje pa tjetër me shku Okej okay. A mo, që t'luja shqipe që pëlluja është Një person që ka orë në shpiteme Shikane Shikane tash kur t'atakaj në rrug Këtë vojzën une që du lja shpi shpisteme Vetëm shikane Se kjo kur ka real time o vlo, dikush qysh më ka ardhë mu në shpi me kamera, pju kujtuat Këshun e tash kur të atakaj këtë vajzë në rrug Vetëm shikane Wait Mosu më thuj se kjo është vendi, po, qaj është vendi Seni njejt është tu përsërit Ok Oh my god Ok, erdha në shpi tash Mason dikush mrena, oh my god, ok Jem të më thonë komentet qipe ku je të shku, po thejnë ku jem të shku Me dit ju ku jem të shku Petak shuri ja 5 got kryt Qy kamera, qy kamera atu, qy dura Ajnë të e po kamerën Ajnë të e po kamerën Qyre kamera aty A përshen se dikush po vjen këtu e po më këshyrë Oke, okay, pitha me nola streamin për sa të bëllë mu Oh my god, a ju tharë se dikush A, ku ka të përsërit i njejt i sen, sigur që se kumë thirë në atë shoqen Aha, vetëm pak shqipe Se ta Tash më duket apet Ko me orë qaj personi Ka dritarja, ka me dosh me i mrenat e una, pju kujtuat, sikur qish e roka me fërtire, më fak, me shtrasiger E tash, që une i kumë thonë ninës me orë, nina është në market E une tash më doket, duhet me ik piksoj dhomës, më doket, shqipe, nuk e di Okej, okay, dhe me thonë nina, me kontaktu dikon, apishe Dhe me thonë, e kam në list me kontaktu rikin, policin, menagjirin edhe asukën Sem të dit kanë me thirë mërë tash A mo apet për thirë jasukën ma mirë Për thirë jasukën ma zi ka shku me bledi shka Mi thonë hajde këthau ma shpejt një shpi Për thirë jasukën shipe Yes Jëm të e një telefonin që të ofër Në balkon Të Asukas ringtone Muzika asukës On shtu orë pi balkonit
Shka te balkoni, what? Oh, pe që tu po vjen. Yes, me i të dhoma tjetër të... Komin në shpi tjetër kujt. A me i mrena, po. Komin të aj kojshia, vesh pak. Oh! Të shpia kojshis, komin. On është videja që ka jo kompo une. Jëm shumë e friksum, kush kish mujt mi bon këto sene. Shikën një shipe krej që kam ka filmu mu. Shikën një shipe fotografiat këm ka qitë mu në për foto. Kështë këtu kojnë akon kafe, këtu të ashenësori, këtu në market, këtu të shku për në shpi, këtu në vetësim ka qitë foto. Këtu në stream të bon. Mëson shtëpia që ati që më ka njekë. Që asu, kën e ka lill, që kje të shku në market kjo. Oh my god. Qëka unë kjo ven? Onështë, pi thëmë, dhoma të këshia në balkon, pi ka balkon njerë dha une. Jëm shumë e gzume që je mirë, Nina. Për ndryshe mosu shqetso për mu. Shko të policia, ma shpejt. Onë shumë rëzik ti menet këtu. Ma shpejt para se ajt të të qe ty. Uni një zhurën për jashtë, a shka ma shpejt? Oh, ma shpejt, ma shpejt. Oh, ka i mrena i burri. Ka i një burë mrena pa sharëpt. Një person ka i. Stacioni policis. Vrapo, vrapo. Vrapo. Pashara, pashara, më nxunim kopim, kopi. Ma shpejt. O, ka dol për jo, është ai burri, o të vrapo. O, është e vrapo, pashara, ta. Pasha zotin, ai burri këtë e vrapo e shipe. O, ku është të mnjek. A, që kjo menagjeri e ndërtesës. O, qka ki po thot? Pse je ka që për gut? Nuk është mirë një vojzë notën e medal vitën. Ajde shkojna pro pa të dhoma jote, okej? Okay? Me full me ton me ignoru. Me ignoru, shipe. Nina? Jo, se zbi kurth mo. Duhet me shku të stacioni. Policia! Më falj? A ka ndodhë diçka? Është rrezik një vajzë e re natën me dolmec. Njëta senë të mi thon krejt. Po të dëgjoj. Me fol me ton apo me vrapu? Po vrapoj. Hej, nalo aty. O, policia është të mnik. O, policia është të mnik për mas. Ina të stacioni policis. Këtë të mnik policia për mas mu. Kongit 16 niti. SNS などで活躍する女性配信者の自宅に見知らぬ男が入り込んだ事件で、今日主犯格の男など男女4人が逮捕されたことを。4 persona të dyshimt janë arrestuar sot. 逮捕されたのは主犯格で指示役の会社員宮本力也容疑者。母親で不動産業を営む宮本由紀子容疑者。母親の弟でパートの白田詐欺を容疑者実行役の無職悪臭京和容疑者の4名と見られています警察の調べでは主犯格の宮本力也容疑者は事件の5日前ほどから元交際相手の被害者に復縁を迫っていたといい力也容疑者は被害者に対してつきまといや盗撮ストーカー行為のほか悪臭容疑者に対し No way! 他3名には力也容疑者の犯行に手を貸した疑いがそれぞれかけられており加えて白田容疑者には自身を警察官と偽って被害者と接触していた疑いもかけられていますこれに対し4人は概ね容疑を認めている模様です続いてのニュースです Oh my god, Shipe! Vetëm pak tash ja u shpjegoj Tash në fund dhe gjitha po kuptohet O, ta o shpirtin, po s'ke pas fajti, o jo mëllësin. Do me thonë, Shqipe, më gëri që apjo thonë tash.
4 personat ko kanë kont lidh me zvete. I pari ish frajer jem, që është Riki. Riki e pas ka pos non këtë shefitësën e ndërtesës, menagjirja, qaja që më thoi ke mu mos po të vyndim. Një, qaj polici që më po në rrugë, që më pyt ke mu, që thoi ke apo dëndim, ko ka konë shoki vetë që është vesh me uniformë policisë. Edhe qaj që është me teshat zeza, qaj që dojke që më hinke në banis mu, qaj me teshat zeza kretë, edhe ko ka konë shoki i Rikit. E ky, Riki Shqipe i pos ka pos të tretë, i ka pos të lidhë, veç mu me më dzone me mboa betë për veti që më ka doshtë. A petë për thëmë, nini, nona u konë menagjeri andërtisës, policia që është vesh falë, so ka qenë shoki ti, edhe aj me teshat zeza ka qenë edhe aj shoki vetë. Të të katërt, ka ndosh, vetëm kjo u konë e mirë, to zemrën, shirën e beshipe pasha zotin. Vesh pak, a është ajo, asura është ma mjemë. S'po muj me besu, pasha lojnë. Tash po kuptohet e gjitha. Vesh pak e, qka me bon tash unë, oh my god. Tash po ku, me shkum me përgatit buk. Që tash më ull me ongër këtu. Oh, zotë jem, shipe, tash po kuptohet funi lojes. Thfajm dejet, asuka kuka, po do këtë shishme. Më falë, po thët, këta njerës po thët shqyqyr kretë ko kanë në zonë, jem shumë e gzume, po kush kish mujt me menue që ata janë të lidhë, që, apeshe, të të katër qipe e në konë të lidhë, policia aj me dzez, nik, Riki edhe aja e ndërtesës aje gruja. Nina, qëfar gjona ke përjetu, po thët. Ta kisha kuptu prej majere se shumë serioze je, s'kish ndodh as njona piksoj. Nuk është e vërtet. Ti je person, ti je arsyja sepse jam unë këtu tash, pi thom kësoj. Faleminderit që po mendon çashtu. Dush me ikti piksoj ndërtesës mu, aden me dal piksoj banise. Po, për mas me ndodhe një e tisen, që po më kujtan, që ka qenë. Një person e pas ka qitë një loj të rej. As ke thonë që onë shumë e shtirë, ajo loj. The convenience store. Nuk është e keqë si akamont. The convenience store, që atë lojnë që e kumë lujtë të në moti. Oh my god. Oh, ta është fundi vërtet, që kjo është fundi vërtet, true ending. A besoni jam lodh, jam njërësit edhe të lujt para me nëne qatë shumë kompos emocione. Oh my god, fundi lojës. Oh my god, shipe a bën mas pari me ditësa prej juve keni këshirë video në dejnë fun. Se e di se shumit sa nuk e këshirë dejnë fun. A bën me po, kush e ka po dejnë fun. Pasha zotin që ke lojë meriton like. Kush e ka këshirë dejtë që to, kush e ka kuptu. Një ta bën like, se du një edhe me kuptu këtë që ka ndohë. Oh my god, pasha zotin loj ma të lezeqme se që kje s'ko. Pi këtë loj nave horror që e kumë luj, që kje shqipe shumë ka qenë e lezeqme. Edhe e frikshme. Se, ka pos, përfundimi ka qenë interesant. A keni po, unë një e kumë dyshu se ajo, shoqja jeme është e keqe, po ka dolë këtë jetër shka. Pas taj nuk e kumë ditë se ishi doshur jem, këtë që ata tjerti pos ka pos shok edhe nona vet ka jetu që tu. Veç kënë se me mëzona i mund edhe mjë bone si sklove ati. Grue me forcë. O, oh, zoti e më pasha allojnë që ke loj, shumë meritën loj ka po si do qëftë. A petë, më komentani shipe, që me nënë ju për që loja ju ka pëlqy. Masa rëni me lonë, një like, një komen, një subscribe edhe dëshime me loja tira që vinë. Bye bye shipe.